komuna e Gjilanit është duke i bërë të gjitha përgatitjet për shënimin e 20 vjetorit të çlirimit të Gjilanit, të cilat nisi nga 11 deri më 15 qershor. Këtë e ka konfirmuar sot drejtoresha për kulturë, rini dhe sport në Gjilan, Shpresa Hajdari, në konferencën për gazetar, ku paraqiti punën e këtij resori nga janari e deri më tani, sikurse dhe planifikimin për 3 muajt e ardhshëm. Ne jemi tu ba përgatitje për shënimin sa më të mirë të këtij përvjetori. Pra, unë përmendi vetëm disa nga aktivitetet, sepse jemi tu punu me agendën dhe së bashku me zyrën e kryetarit do ta publikojmë këtë agendë, unë që do tjetë e begat, besoj. Si zakonisht në këtë periudhë në sektorit e kulturës, rinisë dhe sportit, ne zgjedhë më të daluarin e vitit, dhe më thëmë prej qershorit 2018 në qershorin 2019, do të jepën mirë njohje për ata që kanë dhënë kontribut dhe kësaj periude. Po ashtu kemi shpallët fituesi i çmimit letrar Beqir Musliu, edhe ky që është tradicional që me 10 vite e më shumë që është tradicë që jep zyra kryetarit. Drejtoresha Hajdari ka potencuar punën e madhe që bëhet në bibliotekën e qytetit e që ka rritje të numrit të lexuesve, pastaj menaxhimin dhe punën e cila po bëhet në teatrin e qytetit. Për këtë periudhë, prej janari deri më tani kur po raportoj, janë të regjistruar 2985 lexues dhe janë shërbyer pra me libra, janë lexuar 10497 libra deri më tani. Po ashtu në hapësirat e bibliotekës janë bërë tribuna, orë letrare, konferenca, aktivitete tjera. Pastaj është bërë zgjedhim lexuesin e vitit, si zakonisht biblioteka në janar zgjedh lexuesin më të mirë të vitit të shkuar, pra edhe këtë vit kanë zgjedhë lexuesin më të mirë. Mandej ka qenë aktiviteti tjetër java e bibliotekës, ka qenë aktiviteti dita e librit dhe aktivitetet e tjera. Sa i përket teatrit të qytetit, pas aktiviteteve të flakës e janarit, drejtoresha Hajdari potencoi dy shfaqje që janë pritur jashtëzakonisht mirë nga publiku. Është shfaqja Vrapo pas gruas tënde dhe shfaqja tjetër Erdhi Gogoja, që Gjilani i ka dhënë fuqinë skenike dhe rritjen e interesit të publikut. Drejtoresha e DKRS-s theksoi se një rëndësi e veçantë i është dhënë edhe thirrjes publike për organizatat jo qeveritare. Po ashtu në Drejtorin për Kulturë, Rini dhe Sport kemi shpallur thirrjen publike, e cila është mbyllë, dhe kemi pas 51 aplikime. Komisioni ka kryer punën e vet dhe shumë shpejt presim të shpallim edhe listën kush kanë qenë aplikues në këtë thirrje publike. Në fushën e sportit dhe të rinis, drejtoresha Hajdari ka potencuar kampionin e si vjetme klubin e volejbolit Drita në kategorinë e femrave, sikur që ka përmendur edhe kampionin e bowlingut që është nga Gjilani dhe aktivitetet të tjera të shumta që realizohen në fushat ndimëse, terrenet sportive e tjera.